Përshëndetje dashur miq dhe mirëserdët në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe jemi nisur në një udhëtim në këmb nga pjesa më jugore e Shqipërisë në pjesën më veriore. Sot është dita e dytë e udhëtimit dhe ndodhemi në Konispol, në qytetin më jugore të shtetit ton modern. Ky udhëtim do të jetë thjesht me këmb, do të ecim pa ndonjë plan të madh ku do shkojmë, si do shkojmë, prandaj edhe sot nuk e di se ku do të flëmë në dark, di që kam çadër me vete, do të ecim aq sa mundemi dhe në dark do flëm diku. Çdo ditë, pa stres, pa asgjë, mënyra më thjesht e udhëtimit. Në këmbë.